Tash ishte kaq grup I pa përgatitur dhe objektive kjo punë, se nuk ka tani boll të lejmë këto sot 35 vjet larg, domethënë edhe dokumentat sekrete nuk janë më sekrete, domethënë, nuk mund të thuhet gjithçka, mendoj unë. Dhe është mirë të thuhet gjithçka. Duhet shmitizohet sepse koha ka për të vetën. Pra, I grup që shkoi tek Ramizalia normalisht ishte I pa përgatitur për lartësinë e momentit me cilin do të takohej. Jo presidenti, po momenti historik. Dhe ishte moment historik. Dhe ka një detaj, mendoj unë që Beni e kujton mirë, po edhe besoj edhe kolegët, që në Tiranë u hap fjala pasdite që Alia kishte shkarkuar një numër, kishte filtruar si informacion. Të antarët bërës politikë. Po, mua të paktën më erdhi dhe ai taktikën e tij e luajti shumë bukur nga pozicioni I tij, sepse ne shkuam për të kërkuar pluralizëm dhe ai na tha dy gjëra. Kam shkarkuar gjysmën e shtetit komunist de facto. Dhe hoqi figurat më groteske. Po, dhe e dyta shpall pluralizmin politik të lëvizjeve, shoqatave, edhe partive, siç ka dalë në film. Dhe tjetër tha? Tjetër çfarë doli? Po, tjetër çfarë, me I fjalë. Solli makinën e Zerfikses në një zjarr që sapo kishte filluar të ndizej. Dhe pastaj I gjithë takimi, pjesa tjetër e takimit mbetej praktikisht bosh, sepse objektivi isha arritur dhe çfarë do flisje me të. Do të thotë, u çuan studentët edhe pastaj ajo është diçka e filmuar, po kur ka ardhur ai autobusi I famshëm për ta marrën atje, ishte ndjesia se tashmë gjërat kishin shkuar aty ku duhet. Dhe unë kështu e shpjegoj dhe pjesëmarrjen e jashtëzakonshme të popullit atë pasdite në të ngrysur, që ne të gjithë e kujtojmë, që ishte një tallaz njerëzish normalisht, por ama ajo frika, me thënë drejtën, që thoshte Meçi është shumë e drejtë, sepse realisht I shkoi drejt një panjore. Aty ishte një njerëzire e madhe veçtëra, shumë mbaj mend, tani janë ca gjëra që ngelen të fotografuara, ushtar çdo 20 metra me ato gubet e trasha dhe Kalashnikovin që s'lëviznin fare dhe ishin kështu një kolon e madhe, një derë nga ti hyje dhe pastaj një gjë që ti se kishe parë kur në jetën tënde, sepse pallatin e brigadave kush e kishte parë. Vetëm te krevati perandore të kemi pas parë. Patjetër. Dhe ne po të them një detaj, ne hym në ato sixhade, domethënë që për ne dukeshin si një pallat perandorak etj. Dhe ato Arturinat që sot me thënë drejtën duken shumë më relative, po që në atë kohë dukeshin, dhe nxorën fletë të bloqeve që kishin marrë me vete, dhe fshim këpucët sepse, siç e ka thënë dhe një mik I joni përbashkët, ky revolucion nuk pati gjak, po pati me shumicë, sepse qyteti studenti ishte gjithë palë.